Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Pas ngjarjes së rëndë, patenta zgjyrtare e Big Brother VIP kërkon mbylljen e programit në Shqipëri. Mbrëmjen e dieshme gazetari i njohur Ertan Hoxha ka qenë i ftuar në Opinion, ku foli për ngjarjen e rëndë të ndodhur në Top Channel së fundmi. Mirpo ndër të tjera, gazetari është shprehur se është kërkuar dhe mbyllja e Big Brother VIP. Ai tregoi se ka qenë pikërisht patenta zgjyrtare e reality show, ajo që ka kërkuar Top Channel mbylljen e programit. Nga ana tjetër, banorëve ju është dhënë kohë deri të shtunën për të vendosur nëse do duan ta vazhdojnë të gara apo jo. Nuk dihet se çfarë vendimi do të marrin banorët dhe se çfarë vendimi do të marr vetë produksioni Big Brother VIP. S'na ngelet gjë tjetër vetë se të presim në vijim. A do donë që Big Brother VIP të përfundoj këtu? Jepni mendimin tuaj në komente.